Ekonomia britanike po pëson goditjet e një pasnjëshme dhe efektet e para vjen re në kursin e këmbimit. Poundi britanik ndodhet në rënje të lirë duke u zhvlerësuar me 3.5% kundrejt dollarit, gjë që shënon nivelin më të ulët në 37 vitet e fundit. Ekspertët britanik analizojnë se rënja e poundit britanik erdhi me njëherë pas publikimit të planit së qeverisë së Liz Truss për të riformatuar rrënjësisht ekonominë e Mbretërisë së Bashkuar nëpërmjet uljes së taksave dhe heqjes së tavanit për borxhin publik. Kjo përpjekje radikale për të rritur ekonominë britanike, shoqëruar edhe me lehtësime në dhënien e vizave për emigrantët, është parë me skepticizëm nga investitorët dhe ekonomistët e Britanisë së Madhe. Investitorët hoqën dorë nga obligacionet në Mbretërinë e Bashkuar pas parashikimeve për një rritje të borxhit të qeverisë. Tregjet e aksioneve në Mbretërinë e Bashkuar gjithashtu ranë duke prekur nivelin më të ulët që nga muaji mars. Kjo vjen pasi Banka e Anglisë deklaroi këtë të njëjtën se ekonomia mund të kalojë në recesion dhe për të ndaluar rënjen ekonomike, rriti normat e interesit. Jane Foley, bankier i lartë në bankën holandeze Rabobank, u shpreh për CNBC-n se tregu duket skeptik ndaj objektivit të qeverisë për rritje prej 2.5% të ekonomisë. Në këto kushte, Britania e Madhe rrezikon një krizë valutore dhe rrjedhimisht edhe ekonomike.